Këtë të mërkurë është afati i fundit për dorëzimin e kandidaturave për postin e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit. Disa prej emrave të cilët kanë aplikuar janë Ardian Çipa, Shemsi Prenqi, Pëllum Seferi, Altin Mena, Rebani Jaupi, Neritan Albati, Lutfi Mingjozi, Gentian Shehaj, Adriatik Tafqiu, Ilir Proda, Idajet Faskaj. Pas mbylljes së kësaj faze, i gjithë procesi është në dorë të Komisionit të Vlerësimit, i cili ka 10 ditë afat për të vlerësuar kandidaturat. Komisioni përbëhet nga Zëvendës Ministri, Sekretari i Përgjithshëm i Ministrisë së Brendshme dhe Drejtori i Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore. Pas vlerësimit nga Komisioni, emrat me performancën më të lartë do i paraqiten Ministrit të Brendshëm Ervin Hoxha. Ky i fundit më herët në një komunikim për mediat, u shpreh se është koha për gjeneratën e re, tashmë mbetet për të parë sa do i qëndrojë fjalës së tij.